jemi së rishtëm në studio të dashur miqtë, falënderit regjia për këtë futje papritur. Ndërsa, me ne në studio kemi edhe mysafirët tanë, me të cilët do të diskutojmë sot mbi atë që është shumë e rëndësishme javën që vjen, sidomos për adhuruesit e teatrit. Me ne në studio është Stefanin Nurëddinim dhe Fisnik Zeçiri. Mirëmëngjes, mirë se na erdhët. Mirëmëngjes, mirë se gjetur. Edhe ti falënderit shumë që na keni zgjuar që erdhët. Ja vdim për ndera, po. Jo, ne e zgjohemi herë, kemi njës për njësën. Vazhdimisht, njësën e kemi ka ora 11, 11 e pim kafën. Edhe gjithmonë, Fisniku është ai që taksirat jetë, më vjenë në mëndër. Jo, po. Jo, po jam su të të vinë mëndjesit. Jo, jam su se, ne do të të zakonisht në premision dhe mëndjesit të vinë njerëzit e hershëm, ata të gjohën njerëzit. Shimull të pesë. Po, sigurisht. Po. Ne, së parë të veqëm, është në asit ju kemi në studio, na duhet edhe ne vetë mëndjes muha betë tjetë dikosh. Po, jemi për të folë për shfaqin e cila dhe të vionë me datën 12. Êshtë të gjithë bitemi. Na të regoni diçka rrët shfaqjes, nga kush rrjedhë, si erdhi deri te ideja për këtë shfaqje? Po, ndoshta për idejen edhe se si ka ardhë deri këtu është më kompetent të folë aqa sef. Kështu që për këtë për punën e organizimit, për punën e regjisorit dhe gjithë shka gjetjes regjisoriale, se qëfarë, se si do të shkoj ajo, më mërë mërë. Ja, ja, të pinë fjallë dhe. Po. Ma hedhët mu topin, për qënë në gjësë. Kështu në më gjithë, vazhdimisht tjetrit ja hedhin topin. Po dhe po, e di, e di, kam eksperiencë për këtë topin. Si është pjesë marë, ja, tjetra. Po dhe. Kështu kjo, që ka qenë një kështu ide e ka hershme, qëmë para 2 viteve, kemi pas bashkëpunëtor të edhe më herët të regjizorin Elenov, ka punun të ne Kaligullën, ka punun edhe si shkruari të teatri për fëmi. Pa dhe në Kumanove kam pa ka po një shfaqe, Darka e Bdollimi. Kështu që kemi një bashkëpunim maherë shumë dhe i sukses shumë ka qenë, si dhe mos Kaligula, këtë të ne që jeshtë bë. Dhe vendosëm të punojmë Artur Millerin, një tekst shumë interesant, edhe si përmbajtje, edhe si dramaturgjike, edhe si autor, si autorët më të mirë amerikanë është, Artur Miller, është mjaftë aktual. Mëhet fjallë për kohën e luftës, faktikisht pas luftës më njerë, të luftës parë botënore, dhe natyrisht gabimet të mirët e të këshia që janë botë gjatë luftës. Njerë që i kanë marë direkt apo indirekt pjesë në zhvillimin e luftës, një ndër ata është edhe roli kryesor, një ndër rolet kryesore, se ka edhe një 3-4 tjerë, është roli i plakut apo i babës të familjes, Gjo Kellerit, i cili ka bërë gabimet e vete gjatë luftës, natyrisht gjatë gjithë kohës e mundohë t'i fshehë këto, po në fund nuk ka ku të shonë, e vërteta pa tjetër dhe në shesh, dhe vije dheri në vetëvrasje. Do të plaku jeni ju në... Plakun jo, të moshuarin. I moshuarin. Falje, ke drejt, i moshuarin. Personin të moshuarin shkirë. Do të thërë rolin plaku, se... Rolin e ju. Rolin e babajt. E keni ju në tratë. Te Uta është rolin e ngrus, Gjo Kellerit, Kate Keller, Ademi është Krisi Djali këti, En është ajo Linda, Fisja është Lau i Lindës, në... Në shfaqës e kështu, nuk kemë s'ka lidhjem në njëndë nduket, kështu s'ka lidhjem nduket privat në njëndë, po Lau e isë i lindës në shfaqë, në gjoshin ljurë. Janë edhe Aida, Diu, Vjolta, është një, kështu, janë nënë personaje, natyrisht janë të angazhuar edhe një balerin, edhe një fëmi. Nën kujtesa e Gjo Kellerit dhe tjerve për djemët e ti, për djalin që ka humbur gjatë luftës. Êshtë një shfaqet e cilën unë personalisht me nëzise presë të shkaj dhe të shohë, unë du t'jam aty pa tjetër, mirë po ka dhe shumë të tjerë të cilëve jo kam përmendur gjatë ditës së djeshme dhe kanë shfaqur vërtet interesim të madhë. Dhe
Po tash të shohim, po, deri me 12-in, kur e kemi premierin, të shohim se si do të paraqitem ne, edhe pse do të thotë shfaqja si gjetje regjisoriale dhe si punë dhe si proces është goxha i veçantë. Shkaku i projeksioneve që ka brenda shfaqjes edhe loja e ndryshme deri tash se si jemi mësuar të shohim në zakonisht në teatro. Kështu që tash ngelet në duart tona deri në datën 12, mandej të shohim se si do reagojnë edhe publiku. Sa po lodheni gjatë provave? Mu më duket se knaqeni gjatë aty në provave. Nuk di pse kam atë bindje se jeni disi si një familje aty në teatr dhe bëni edhe hajgare, kaloni kohën mirë, shpejt me njëri tjetrin dhe provat janë të këndshme. Po, kretë kështu mendojnë. A nuk është ashtë? Po, është njësojmë. Vesh, vetëm një punë është pak më e rëndë se aktorit, e zektarit. Pikisht kjo është ajo, edhe lodhja dhe të gjitha gjërat duhet te kalohon për juve ta mendoni si ne u knaqëm. Seriozisht ashtu duhet? Kjo është edhe puna që bëjmë. E gjitha ajo energji, fakt që njerëzit që shkojnë dhe që mendojnë se vërtet knaqëm, vjen nga ajo shprehje që thotë të lodhë shumë me të vërtet, për gëzim të jetë në jetë, ajo është puna. Kështu që jo rastësisht ne jemi po shumë më të harreshëm, shkaku i punës, edhe gjitha ty. Jo, vërtet, se në teatr, vërtet bëhen goxha punë. Shembull, ne fillojmë në ora 10 dhe nuk dim kur dalim nga teatri. Tani jemi, do të me një proces goxha tillë të vështirë, ku do të fillojmë në 10, ndoshta dalim ndo njëherë në 11 të natës nga teatri, ku ndoshta harojmë edhe të hamë. Po, shkaku i procesit edhe i shfaqes që është goxha e vështirë, ku ka edhe koreografi, ka edhe njëtën kohë duhesh të mësosh edhe tekstin, ku teksti është goxha një shtyllë kryesore që ta dish në brenda shfaqjes, kështu që normal e gjithë ajo punë dhe ajo, po, ajo energji që bëhet brenda atyre gjithë kolegëve, sigurisht se po, nuk mund të jetë ndryshe, po, pozitiviteti e mban gjithë atë kohë punës që ndryshe, kush e di çfarë do bënim. Po, sa e keni të vështirë ti mbani tekstet mend? Sepse nuk është që mund të ndërprejsh, e kam arru tekstin ndërpreju dhe fillo prapë si kur film kur gjiron. Kjo është të atër dhe si ne për momentin, drejt për drejt, mundem edhe t'ga vojmë. Njëta vlenë edhe për ju aty, se e kene qëtirë t'im bani me në tekstin? Po, tësh, a logaritet është tekstin është barjera, apo problemi i parë që duhet kalohet. Dhe problemi më i vogël për aktorin është tekstin. Është llogarit i tjerët se çfarë janë më të vështira. Imagjino ato... A të gjithë njerëzit mendojnë se pa, gjitha tekst si e mani mend. Po, po. Po është puna ma e vogël që duhet bëhet. Po, tekst është... puna e parë. Është pengesa e parë që duhet kalohet. Po, po, po. Faktikisht po. Problemi ma i vogël është të mësosh tekstin. Si e mësoni ofisnik? Po, jo tani... është bërë gjithë qka mekanike, me kalimin e kohës sigurisht, dhe kur del në skenë ndoshta brenda, të themi prej provave në që ose e bën prej 4 javë provash, ti brenda javës ti emson gjithë tekst. Ju pa problem dhe kishin baruar, ta shë dhe një fakultet plus përveç akrimit, se e keni mësu si të mësoni shpejt tekste. Tekstin më ndihmot edhe më veprimin që duhet të bësh. Para përsisht që ata një po improvizoj. Nëse du është qosh prej këtu, të ullesh në këtë karrikë dhe të thua është një fjallë apo një fjalli, të e mbanë me në nëndë një zënësjeni se qa duhet plesishtu, e pasaj u është në tjetërin, pasaj të qosh të me partnerin tjetër. Dhe mardonjat mes partnerëve, edhe kryojnë mundësin për të mësu tekstis, sa i duhet tjetë sa më i natyrshëm. Ja, shkur ta shqipë për shqipë, ne. Po, edhe mërën në pa e mësu tekstin kërë. Është interesant kur kthehet në ndonjë shfaqje, për shembull, që se ke luajtur ndoshta edhe një vjet ose një vjet e gjysmë, dy vjet, ndodh që mendon se nuk e din tekstin, por momentin kur fillon ta luash, kthehet e gjitha ai tekstin. Interesant. Dhe me që jemi te teksti, di që provat zakonisht fillojnë me provat e tavolinës apo. Do të thënë fillon një përsëritje teksti dhe pastaj kalon tekstin. Po themi, do thotë provat e para vetëm fillon ti ta mësosh tekstin, ku javën e parë them ndoshta para se të dalësh në skenë, diku 50% e ke të mësuar, mirë po edhe 50% që tjetër e mësuan edhe në skenë gjatë mizanskenave duke i bë. Po, kështu që ajo është problemi më i vogël. Pastaj do të ketë edhe ato shtesat e vogla. Ato janë detajet, po. Po, pjesa më e madhe është puna, procesi,
kalimi i karakterit, krijimi fakti ti, mandej ajo do të kaloj procesi brenda te. Në momentin të ndalesh atë roli i fundit që ke pas, më duket ka qenë në te dashnorin. Te dashnorin, po. Repriza tani se shpejt ishte. Po. Dhe të kalosh prej te dashnorin në vëllahun e Lindës, a ishte në këtë rast. Ta imaginosh se nga një roli tillë, në çfarë roli duhet të kalosh shumë është. Është një avokat. Po, unë e mendoj kështu. Po, po ja, ne së pari kemi fillu me dukjen e jashtme, pastaj të shohim se si është puna e karakterit në lëvizje, në atë për brenda, e kështu më rrath. Nuk i thuat rastisht, aktorët janë njerëz me 100 fityra. Mirë, në role se kështu. Po, në role e kam fjallën. Dhe pa të mbet pak a shumë, diçka për gjitha personazhet që i ke bo, nuk s'ashtë e mundëm. Qofte mirë, pa qofte keqe. Të nisem nga ju se pak më konqatjen, i të kam bejtë në një zhën nga roli që i ke. Po jo, me siguri kam bejtë, më gotë. Pa vedi. Pas një që roleve, me siguri kam bejtë, diçka. Dhe është shumë e natyrshme, si sa në të mund t'jesh mbret, nesër me një mund lypsin. Është shumë e natyrshme. Pro. Duke qenë se keni një karrierë gjatë, le ta themi, në teatr, keni pasur shumë role. Cili ka qenë ai ndryshimi më i madh që keni bërë për një rol? Qoftë pamje fizike apo cili ka qenë roli që do të mbahet në mend nga ju gjatë? Tash nuk di cili rol do të mbahet në mend. Ka pas nga ato role që duhet të jesh më i dobësuar ose duhet të jesh më i trash ose duhet të ishosh më i blen ose. Unë vazhdimisht kam shikuar. Nuk kam marrë rëndësi shumë pamjes jashme sa ndryshimit më rëndë shumë si aktor apo si personaj. Më e vështira, jo. Kam deshë që çdo personaj të baj për vete, jo personaj të mban për ate. Po, natyrisht, gjatë, si do mas maherat, dikur, kur këshim pak më te për angazhime, ta është pak më rallë, normal, po këshim atërë 5 premjera dhe në 5 premjera duhet që ti bësh 5 role. Dhe ju sëtë të mundësia vazhdimisht të kesh role kryesore, dhe kjo është një ngarkes shumë e madhe. Prej rolit në rol. A tjerë me një ndryshim të vogël fizik, me anë të kostumë, apo në një grima për të shka tjetër, natyrisht i dalohet prej rolit në rol. Nuk është e mirë të përstritit. Ashtë një sojtë së konetë që pishovim seriale turke dhe njëti aktore lunë një serial tjetër. Ne jam bajnë men emrin e aty serialit më parëshëm. Dhe nëse ka qenë interesant, edhe në 10 seriale tjera me lujta në e majnë atë vend mendë të pare. Dhe ndaj duhet me pas shumë kujdes. Fisnik, ty të rol, po Fisnik, cire rol të kam bejt ty në mendje dire tani nga gjitha që i ke pasur, atë të themë në nashe mala i lagja jo mësishtë. Po, që e mala jo, mala jo. Po, rol i parë. A ty ke qenë, do të thotë më duket ka qenë një rol i jutë i parë dhe me sigurit në bejtet në kujtes gjatë. Po, sigurisht, ai, po se po. Dhe na mungon shumë, ai. A, po. Kemi qenë fëmijë, vetëm me ndjenjë. Po, edhe si projekt, po. Edhe si projekt ka qenë ashtu interesant edhe me qëllime goxha të mira për shoqërinë ku jetojmë, kështu që si do të qoftë. Sidomos ajo pjesa Vesnik, ku për momentin je këtu dhe ju dërgon të diçka në ndonjë vend tjetër. A, po. Kisha ku ka qenë edhe unë jashtë të ndërkom prej këtu në një vend tjetër. Po, po, ajo ka qenë si ndër emisionet e para ku është përdorë edhe efekt vizuale këtu në Maqedoni. Po, po. Normal që ka qenë dhe interesant dhe ajo pjesë. Të ke njësur nga jo që ka pasur aty turk të përzijer, po, po, Rom, ka pasur një mesaj shumë të mirë, po, po. Që në atë ku. Dhe që ndështë atash mungon një seriali tjilë, një mesaj tjilë në veçanti për fëmijët. Pikrisht, po. Po, prandaj e thashtë se ka qenë edhe projekti qëlluar, mirë po tash mungojnë, jo vetëm që mungojnë projekte tjilë me temat të tjilë, mirë po mungojnë edhe projekte për fëmi, ku që duhet të thotë sigurisht da i brez të edukohet, të mësoj mënyrën e të menduarit në një shëqëri që ajo në të ardhme tjetë shëqëri plot, shëqëri e menqur, shëqëri inteligente, që dinë edhe të menagjojnë situatët ndryshme përmvarsisht ato që janë ashtu në shëqëri ose nuk janë, si kur puna e sotit, ku do të thotë kemi arë në një pozitë. Edhe pse ndoshta nuk e di pse tyna në politikë për lidhje. Po si do të qoftë. Ju kështu këtë. Mungojnë prej këtë tjo. Me shpyqë të tipi, o, kanalizime drejt e hajtë në politikë. Dhe të kanalizojnë punët, i ka dhanë, nga dhanë, nga dhanë. Po kalon, nga tema në tema.
Gratë thonë muhabetin, si e muhabetin, edhe ne ashtu, muhabetin, si e muhabetin. Janë transishme, nuk është për ne, me rëndësisht cilët role në kanë metë neve në kujtesë. Neve në kanë metë role të gjitha role, të është njësoj sikur gishtet e dorës, me thonë zgjedhë njënin, cilë është më i miri. Natyrisht se nuk kanë, si cilin i ka rolin e ti një jetë. Mirë po, është me rëndësisht sa, s'ka kanë betë në kujtesë të publikut. Në kujtesë të njerëzve tjerë mbrapa, një këte si e the, në kam betë kujtesë Beni. Fisnikën do të kemi... E, kjo është me rëndësi. Me morëvarë në kokë matë. Në kujtesë të tjerë. Këte që e tha Beni nuk investohet fare, të është nuk investohet për publiku në arshëm, për familjet. Pra. Këtë do të një investim shumë i madhë. Më dhimë se një më vetë faktin se çdo qytet, pak, që i thot vetës si metropolë, si Shkupit, azam, nuk mund të ekzistojnë pa një teatr për familjë. Ne nuk kemi teatr klasik për familjë. Jo. Ja. Kjo është një mungesë e madhe. Bile mund të pagëzohet edhe teatr për fëmijë dhe për të rinj. Është një program i veçantë që mund nuk mundet për një program për adoleshent. Për moshën më të re. Këtë nuk e kemi. Njerësh nuk kemi as teatrin sa duhet. Është një program të sungum të redukum sa marrë mendje. Po kjo është. Sa herë në javë ka shfaqjen e teatrit? Apo në muaj? Po sa për ilustrim kështu po e them. Në një teatr ku punojnë tre teatro. Në një teatr ku punojnë tre teatro, mund ta merrni me mend se sa shfaqje mund të ketë. Mendoj java, java ka 7 ditë. Një ditë është pushim, 6. Tash ta ndajnë tre teatro këtë. Kjo është si teatri komedisë, teatri turke dhe teatri shqiptar. Po, dje kisha një pyetje se shfaqje në gjuhën shqipe sa herë ka gjatë javës? Një herë, po, varësisht do të duhet të koordinohemi me gjithë teatrët, po. Shkaku se me një objekt ndajmë gjithat kohë me teatrin që ta dhe atë se... Teatri Turk, Teatri Komedisë. Teatri Turk, Teatri Komedisë dhe Teatri Shqipta. Do të duhet të koordinohemi me datat, se kur kanë edhe ata, ndoshta kanë premiera, kanë prova atë njëtën kohë, edhe Teatri Komedisë dhe Teatri Turqve. Më ndaj duhet sigurisht të gjejmë kohë, po në atë moment kur gjejmë kohë të lirë, sigurisht që kemi edhe të reprisë. Ndërkohë që për të shfaqje si jeni koordinuar bashkë për prova, duke qenë se tashmë funksionin tre teatra. Sigurisht, pak për vështë të si. Ka dhonë, pak kështu i ka dhonë prioritet në të naturisht, për bëhet para premierës, në mos, atër të rrigjen, nuk japin shfaqje, qoftë Turqis, qoftë Teatri Komedis, lanë vakumin ku duhet pa tjetët të përsritet njësa herë shfaqje, para premierës. Ne, deri tani mirë kemi punët, mund të flasim për regjizorin Elenovi, tash edhe në fillim e paraqitja, është puna e ti që i bëm tash, është shumë interesante, prandaj edhe shumica e njerëzve e presin me padurim, premierën e kësaj shfaqje, nuk është shfaqje e rëndon, është teatri fizik i përzier me teatrin, me teatrin e rëndon, ka gjana shumë mjaftë interesante, është si përmbajtje është tekst, vetë teksti e mundësit. Ekipi është i zgjedhur mirë, castingu është i bërë mirë. Dhe tash presim të shohim mendimin e publikut. Nuk është i rastish mendimi jonë. Dhe rëndësi është edhe teksti është shumë aktual me ditën e me kohën e kodit ku që jetojmë. Kështu që mënyra artistike se si e ka përzgjedhur edhe Elenovi, do të regjisori, në atë sferë do të sigurisht se do të jetë shumë interesant. Në fakt në pamjen ashtu vizuale, në këndin vizuale është goxha interesant, shka ku se ka, tash edhe më heret, ka edhe projektor, ku në të njëtën kohë ka edhe ca efekte tjera, ku duket pak si një 3D, jo në kuptimin e fjales 3D, mirë po 3D teatral, edhe sigurisht që deri sot nuk në ka has një gjët tilë dhe një procesi tilë që ne kemi pjese ati projekte, kështu që prandaj mendoj se janë kurioz dhe shumë ata ardashës dhe ata cilët e vizitojnë teatrin shpesh. Më thash, vetëm dje kam përmejnë dhe ka shumë njërës kurioz që dumë t'jenë prezent. Dhe të njëre e vumjes në skenë është edhe një nga kjesë plus edhe për aktorës, që dhe mos. Qështë janë ndryqimit një ndrë këto? Êshtë se këte që e përmendit është një punkte, kjo bëhet në 3D, mi për në ato 3D duhet të ndryqohen edhe aktorët. Tërsh problemi, mjeshtria është si të ndryqohen aktorët, është edhe i ndryqu si të regjizori, për natyrisht edhe vetë aktori që duhet vazhdimisht të gjendë dritën.
Se pëndryshe mbetet në këtër. Më 70 cm. Më jashtë, po më mrenda, mbetesh në nërësirë dhe nuk shifesh asgjë. Kjo është një ndër, do më dhe gjatë procesit, një ndër vështërsit, plus që paraqitet në këtë lloj teatri. Normalisht, në posterin thuhet përveç kastit, emrave, ka edhe animacion aty. Do të thënë, bëhet një kombinim mes teatrit dhe... Teatrit dhe filmit. Po, teatrit dhe filmit. Aktorët si janë gjetur para kësaj erisimit? Përzgjedhja si është bënë, në fakt, e aktorëve. Po... Apo në bazë të fityrës edhe roli është përshtatur? Aty është gjithçka ngelet në dorë të regjisorit, që kako se sigurisht me leximin e patë regjisorit të tekstit, a i kryon brenda imaginatës ti ndo një pamjet... E ke një paramendim të personajit? Po, do të të dhe këto ngelet në duar të regjisorit. Po, e ke një paramendim, për afërsisht se kush mund tjetë në këtë rolle? Disi si kur kur dëgjën diçka dhe paramendon edhe pse nuk e shojsh automatikisht si mund duket një person dhe momentin që vje përzgjedhja e vendosve të përzgjedhja. E, detyra e ti është... Ozo të bona regjisoro. Detyra e regjisorit është ti një faktorit. Po. Edhe si potencë, edhe si duke. E të është varsish nga personajët që janë mërënda tekstit, a i duhet të kryon në imaginatën e ti personajët si duhet duken. Po të ke fundit, nuk është mërënësisë se shumë, që si duken, po si shfarë potencija ka. Po, azi mund duket i mrekullushën, po është për manakene, nuk është për aktor. është bukur, për mrekulli. Po nuk është gjithë shkatë e bukuria. Po jo, a e vërtejt është ajo. Para se të përmbyllim bisedën, jemi po thuajse në orën 9, na tregoni edhe njëherë saktë orën, datën nga jullë dhe ta dëgjojnë shikuesit ta, sepse datë ditë ne do ta përmendim shfaqje në datën 12. Do ta përmendim çdo ditë në fakt, deri në datën 12, do t'ua përkujtojmë çdo mëngjes shikues dhe ta. Edhe njëherë, ta tregoni ju vetë saktë orën, ditën, datën. Unë tem shfaqja premiera del atë kur del. Atër kërë bëhet e nga që përme datë. Data është saktë 12, me siguruara 20. Po, si zakonisht, në teatrin e komedisë, ne do t'jeme atë. Edhe ne t'jeme atë. Mund edhe mos t'bini. Mund edhe i keni punë. Ta që mund do t'a përmendë gjithë ditë, do t'a potencër të emision, në mënyrë që të gjitha ta që ndështë asë kanë mund t'nashojë së do ndjekin njëse, dhe ta di në shfaqen e datës 12, të gjithë bitemi dhe letjen aty për arsye se do tjetë një shfaqe interesante, ma aktor vërtej të mirë dhe të urojmë që të keni sukses edhe pun të paljotëshme gjatë provave. Faleminderit, faleminderit dhe për interesim. Jeni kryesorë gjithmonë kur ka gjërat bukrave të tila për të reguar, për shikuesit tanë dhe kemi nevoj për teatër, kemi nevoj të informojmë sepse shumë pak, ndoshta edhe janë të informuar, po edhe shumë pak në gjallet kur ishtja dhe me gjithë këtë që ne e tregum sot, ka njëshim që kemi në gjallë kur ishtja dhe tjena. Sigurisht. Kur ishtja e njërë është në gjallër, kështë që do t'jemi pa tjetë në ty. Ju faleminderit dhe juve për mbështetjet që na e bëni gjatë tërkohës. Shkaku se edhe kjo është do të reciproke sa ne ju duhemi juve atë që duhemi dhe ne. Asnjëherë nuk na ka refuzuar Fisniku për ndryshe, gjithmonë që jam paraqitur për diçka ka qenë dispozicion edhe pse është hera të pak, nuk refuzon të vjenë emision. Faleminderit që më gatë dytë, shihemi për gjërat bukra të tjera që. Faleminderit shumë ju. Ishte kjo një bisedë vërtet e këndshme dhe mos harroni të gjithë ju data 12. Tetor, ora 20, Teatri Komedisë, shfaqja të gjithë bitemi me aktor përzgjedhur, aktor për të mirë në punën e tyre. Tash le të ndjekim një promo dhe kthehemi pas pak me gjërat e tjera në studio.